A mirë mërama, mirë se keni ardhur, falemderit për pjesë marrjen tuaj, ne në Ulqin ndihemi si në shkodrën tonë. Ju falemderit. Poshë Zotin, ama keni kokën në temi. Më së qesh më e kërnesh, për ko qysh në dhe që ko dojnë për i shpjet, alo sa fëthuj më se pruft kryt jara me lësë. U di që atë ishin e ko gjithë për të shpëtë qëti ko fillu me piro, pika i ro, për këse ko ko zëtë, për më marë zëtë. Papagall, jo pështë nësë me kohën, sa e omën të në këtyrli. I cilë në
небем напили, літати цієї вещі гум на забрили. Є прив, тум, корбі, є на бог хучій мороти. Thank you.
Mirë mbrëmë, mirë së gjithë. Këna kanë si tjeshtë të konshme, sa herë një në ullëqinë, sepse është një spektator i mrekullueshëm, një publik i mrekullueshëm që na kupton e na do të drogëtë. A ti që po thonë Shëpën Gjeta? Që po thonë Shëpën Gjeta? Ullëqinë e shkodër, vahë mutër. A në këtë një kërë. Përdi, nuk po thonë për me ju shqitë menë, po kemë shëtit në në shdoven, në Saranda e Perin Kelmen. Tu i punu në akanëra për i nëmën si e te e mërdit, tu i rujt dele dhe tu i rujt dule. Në komandë gëtë hidrëshëntër, në shtjire po të me hapi kanërë. Ma një që po të me thaj këtë, qaj e blokë edhe në rëbrek, e si e blokë se e më shumë për në shkonë të dirë sakërë. Dikon këna bëhë humorë, dikon tjetëm në kanë bëhë sporë. Po thonë këna shëtit, e më në fond e edhe i ditë për me bëjë visit, atje në Amerikë. U të regu me shumë të fort, morë me vizën pashakort, nëri nëse vit me avionit, dhe zbit nëse pas zakonit me aeroport të Washingtonit. Kur zbrit me që me po, shirësh i mushën, lëtë me gëro, se thonë me s'pa në delë nërkosh, kur që gëruja e zëllë një pushë. Hapëni, hapëni të njërësis, se kanë orë gotësi e që ozimi prej malëcis, kanë orë elkas me bi kafe e me nëknosh me boka e me lafe. U afru, zoja më ndëllëne, edhe ta fërt ma ka ame, kur ju shëfën sëfërë në shkëdrëmëne. Ju kam pata, ju të në kanë, se këtu, në Washington të manë, të këshkodrë, edhe të vëtë e udën dhe i mërë gjamë. Bërë që është bushi rakishtojnë.
jam e shëgjën, sa është pinok e dhe shpitën, jo më jash sa ti rrush. A dherë bje po afri kush. Thank you very much. I had one question for you guys. You think only out, out. Albania, what about? About e përvojshet sërës. Politikën se rështes, s'ke në punë pas uja srita, veç të ushojnë e këllët dita. Dhe me këtë në modë hopa, po më duke se i pasë në bomë rapa. Në në më mërë së më mirë, pigu i mirë njëhet me qështirë. Yes. I help you. Vishë të tajnime, seminare e në qëllime, kurse e në balakasime. Shkurt në zapi leshmezime. Oh yes, I help you. Betray, betray. Middle-ar, okay, okay. American Dikandarine, Michigan, my own skin. Pofilove, Gjallur, Luke, apat nisit mu për ty. Here, Philip, thought, okay. Mane I dorës I nëmë në këtë. Nasit amen e të seshin, e të helmën nëmë në nëmë në neshin. E di, bota në një mënë, por jo e sa të kushkujtojnë. Qovë se ne tutë një mënë vedi, kërësoria të përsojnë shtetit. E të punojnë këtë rinia, se s'kanë botë që shqipëria!